Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall. Salat dhe selamet e dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot do të flasim rreth një personi, për të cilin Allahu Azza wa Jall ka zbritur edhe ajetin e Kur'an. Ai është Bil'am ibn Ba'ura. Thot Allahu Azza wa Jall i drejtohet pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Watlu alaihim naba alladhi ataynahu." Thot tregoju atyre lajmin e atij personi që ne i kemi dhënë aty, i kemi dhënë atij ataynahu ayatina fansalakha minha. I kemi dhënë ati dituri prej ajeteve tona, dhe aj u zhvesh prej këtyre fjaleve të mija. I la anash, fe etbahu shejtan, fe kane min ilgavin, dhe endjeki atë shejtani, i shkoj shejtani pas ati, dhe u bë prej të shkatëruarve. Ky person, Bil'am ibn Ba'ura, ka jetu në kohën e Musait a.s. Ka qenë prej djetarve, ka qenë shumë i sinqert. Dua e ti ka qenë e pranuar të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Qka u bë me këtë njeri që Allahu azza wa jalla zbriti këtë ajet dhe të tregoj për rastin e ti? Ky njeri jeton të në tokën e Shamit në Palestinë. Në atë vend ishë një popull Kenanët që jetonin, dhe të gjithë e njifnin këtë person. U njifte me devoçmëri dhe me dituri, si i dhënëm pas fes i sinqert, duaja po i pranohet të kallahu subhanu wa ta'ala. Musaj a.s. erdhi me ushtrinë e tij me Banu Israilit në Palestinë. Dhe ky popull, Kenanët, kam pas frikë që ndoshta Musa a.s. do të na pushton tokat tona. Nuk ka qenë aty qëllimi Musait që ti pushtoj këta njerëz. Por këta kanë shku tek Bil'ami dhe i kanë thënë: "O Bil'am, lutja jote është e pranuar tek Allahu Azza wa Jall. Kemi një kërkesë të ti." Çka është ajo kërkesë? Do të lutë Allahu Azza wa Jall kundër Musait alayhis salam dhe popullit të tij, Banu Israilve. Tha: "Nuk muj me bë këtë gjë. Unë më lut kundër pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Është kjo punë shumë e madhe. Kjo punë është dalje prej fejes, me qenë kunder pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Asesi nuk bën, nuk pranoj." Vazhduan me ate të dialogojnë, të negocionë. Negociata pas negociata me Bil'amin, i afruan poste, i afruan pasuri. Dhe Bil'ami e ndroj mendjen. Unë gjitë me një kohë dhe lartë për të lutur Allahun kundër Musait dhe ushtrisë e ti. Bashkë me Kenanët, i ngriti duar dhe po bën dua, po e mallkon Musain dhe po lutet kundër Musait dhe ushtrisë e ti, po lutin që po mundohet me bo kunder Musait, gjua po i kthehet dhe po lutet kunder vetvetes e ti dhe kunder popullit ti. Dhe në momentin që po dën mu lut për të mirën e popullit ti, për kundrazi po lutet për të keqen e popullit. Ata, Kenanët, janë frigu, e din se lutja këti është e pranumë të kallohu Azza wa Jall, dhe po i ndalin: "O Bil'am, qka e duke bo? Na thirim kunder Musait mu lut."
thot nuk po mundem, nuk është nga unë. Allahu po ma këthen gjuhën. Por, ajo lut, aj e mur një hap kunder pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Ajo njës për atë punë. Ani që tashti, Allahu Azza wa Jall gjuhën për ja këthen ndryshe. Por një jeti ishte kunder Musait a.s. Fillëmisht nuk ishte kunder Musait a.s. Nuk e pat një jetin. Por, e shiti fen imanin për shkak pasuris, për shkak pareve, për shkak dynjas, lakmojnë e dynja. U këthy nga event. Musai veç është duke shiku se qka është duke bo kjo njeri. Kush ishte dhe si devijoj. Kër u këthy e pasë e qëfar gabimi ka bo. Por, nuk do më thonë që Allahu ta mundëson edhe një herë të kthesh në rrugën e Allahu të zëvëgjel. Nëse ta jepi imanin një herë, mos mendo se sa herë do ta ripërtrin ty Allahu të zëvëgjel imanin e zemën tënë dhe nëse ti e të rathon fejnë Allahu të rathon Allahun. Dhe ky njeri ka parë një gjë, ka ndije se si një pëllumb i bardhë po i del prej gjoksit ti. Dhe ka ditë që kjo ishte imani, i dul imani. Nga i moment, ta shti filloj shejtani me atë e me punu, me pasu shejtani. Mu thellu, thell e ma thell në humnerën e kufrit dhe dalaletit dhe ignorancës. Atëherë filloj me mendu mrapsht dhe me hile. Ishte një njeri i cili thriste njerëzit në fejnë Allahut Azza wa Jall, bënte të davet në fejnë Allahut Azza wa Jall, tash ka fillu me punu kundër fejse Allahut Azza wa Jall dhe me i prish njerëzit. Se do limoni mu. Dhe imlodhe ata kenanët dhe i tha, a dini ju qësh mundeni mi u kundërvy ushtrisë e Musait, pra benu Israelve, që e ta shkapim son. Dhe të merë një gratë që i keni në mesin tuaj, zbukoroni, dhe letë hynë në mesin e ushtrisë e benu Israelve si shitëse, kinë se janë duke shitë diqka. Dhe do të del dikush nga ata që do të mashtrohet, do të futet në haram, e në momentin që vepron haram, nga ata ngritet ndihme Allahut dhe rahmeti Allahut Azza wa Jall. Nëse dikush për ty e bën haram. Dhe u futen ato gra të zbukuruara, të lyera, vetëm se vetëm e kishin qëllimin me i bo atyre fitne dhe me bo zina. Ky i ka mësu. Ky i cili bënd të davet në rrugën e Allahut Azza wa Jall, tash është duke bërë davet në rrugën e shejtanit dhe për gjehennem. Dhe ashtu të ndodhej. Njëni prej kryesorëve nga paria e bënu Israileve e pëlqeu një grua nga Kenanët shumë. Edhe disi donte me legalizu këtë vepër. Shiko shejtani, qysh e mashtron njeri unë. Bashk me atë grua, shkon të Musaj a.s. Edhe i thot Musajt, shka thu ti për këtë punë. Thot është haram, është zina, nuk bon asesi. Thot e kam di se këshu të kime thonë, po, ka thonë falë, veç këtu nuk muj me të respektu. Në te gjona tjera të kam respektu, në këtë aspekt nuk mundem. Pra, largohet për çdo harami tjetër,
po për një haramit që më po largohet. Gjdo haram e ke lën, po për i thush Allahu të zëvëgjel, këtë haram së në lo, edhe vazhdon me atë haram, vazhdon me atë haram. Dhe është fut në qatën e ti, ka bërë zina. Është përhapur me njëherë së mundja tek Benu Israel, tek ushtria e Musait, a.s. Së mundja e mortajës, po vdesin më të madhe njërezit. Kanë vdek 70.000 njërez nga Benu Israel. Deri sa njëri ka thënë, duhet të kërkojmë se nga kush filloi ky dënimi Allahut Azza wa Jall, kush ishte shkaktar që ka bërë ndonjë mëkat që Allahu e hidhru me neve. Se kur vjen dënimi Allahut Azza wa Jall, krahas atij të keqit, të thotët digjet edhe i njomi, digjet edhe ai i cili është i udhëzuar në rrugën e Allahut Azza wa Jall. E pastaj tek Allahu çdo kush do të ringjallet sipas në niyet e tij. Ama dënimi kur vjen, nuk i zgjedh, hajtë se kjo qenë ka i mirë, kjo qenë ka i keqë edhe, jo, dënimi ka plonë të gjithë. Sigur se edhe rahmeti Allahut Azza wa Jall, kur zbret me në një vend, i ka plonë edhe mëkatarët. Ama në këtë rast, jo në ngrit kunder Musait dhe kunder Allahut Azza wa Jall. Deri sa një njeri është ngrit, e ka mbyt këtë njeri cili ka qenë shkaktar për përhapjen e kësaj smundje, për përhapjen e kësaj epidemie, i ka vra të dy këta zinatuar. Edhe më pasës është ngrit, kjo së mundje. Lezër në derum, ajo që ka fitojmë nga kjo rast, është se kur të jepë Allahu Azza wa Jall nimetin e imanit, është edhe umti prej Allahu Subhanahu wa Taala, ruaj e fort, mos e të rathu Allahun, mos e të rathu pejgamberin sallallahu aleyhi sallam me mëkate. Mos ungrit kunder Allahut me akthy shpinën, apo kunder pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, se ja pra, nga davetqi, nga thires në rrugën Allahut azza wa jall, aj mëkat, vetëm se ka akthy shpinën, pejgamberit Allahut Azza wa Jall, Musait alayhi salam, ja çfarë dënimi i ka sjell Allahu subhanahu wa taala, ja ka nxjerr imanin prej gjoksit të tij. E kur del imani, njeriu pastaj do të bëhet thirrës në rrugë të drejtit, Allahu na ruajt. Thirrës për në xhehenem. Edhe harami kur përhapet të vllazni, nuk bën vetës mi a bërë rafsh, si kurse kjo njeri cili u mundu me a legalizu, hajtë se unë e bëllë, jom në rrugën e Zotit, e këtu s'po mundëm, haram e tjera nuk jom duke bo, veç një po du këtë me ma legalizu, këtë do të bëj, Allahu në ruajt. Aja bo shkak, që dhe a njeri pastaj, mu dënu prej Allahu subhanu t'ala, dhe shkaku ati, mu dënu edhe të tjeret, edhe ky pastaj, me marë edhe përgjecin para madhërisë se Allahu Azza wa Jall, mu logarit, ti ishe sebeb, që ish katrum edhe 70.000 njerës tjerë. Ja pra, rruga e gabuar në vllazni, se ku dërgon, të gjithë kanë vdek. As Belami, me kënaqësitë e dynjas që pretendoj se do të përfiton, nuk i mbeti dynjaja ati, vdi që dha i shkoj, por a ky në xhehenem, kurse mbeti Musaj a.s. me historinë e tij të ndriçme dhe me iman dhe prijes i besimtarve të asaj kohe e xhenetli. E lusim Allahun të na udhëzojë në rrugën e drejtë dhe të na i falë mëkatet dhe të na ruaj nga çdo devijim dhe nga çdo dyshim që na dërgon në devijim, që na largon imanin ton se dynjaja është vetëm disa çaste të shkurtra dhe të gjithë jemi udhëtar për në botën tjetër ku ajo botë do të jetë botë e përjetshme. Elhamdulillahi rabbil alamin.